Ramush Haradinaj, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ka pranuar të tregojë për televizionin Klan incidentin më të fundit në fshatin Stelc, ku ai vetë mbeti plagosur pas një konfrontimi me një fshatar të Stelcit, i njohur për marrëdhënie jo të mira me Haradinajt. Ramush Haradinaj thotë: "Un kam pjesën time të fajit në incident, por çfarë ndodhi nuk mund të influencojë në figurën time politike." Ish luftëtari UÇK-s tregon: "Në datën 7 korrik isha në rrugë për të shkuar në shtëpinë time. Ishte ora pas 12 natës, njoftoj vllai me cilin edhe po votoja se pjesëtar një familje nga fshati Strelc kishin qenë një ditë më përpara në familjen tonë dhe kishin kërkuar që të bisedojnë me mu për një sqarim për njerëz të zhdukur në luftë. Me që ishte kështu, unë mendova se është me udhë që të ndalim e bisedoj me ta, me që gjatë kohës tjetër qëndroj çdo herë në Prishtinë ku jam me punë dhe në aktivitetin që nevojon. Edhe i propozova vëllait që ndalem aty edhe të bisedoj me ta. Filluam me u afru, keni shtëpi për cilën supozohej se ishte shtëpia e atyre që kishin qenë në familjen time dhe me thirr të zotin e shtëpisë për me mujt me bisedu me ta. Në ndërkohë, nga prapa shtëpisë ka dalë një person i cili ka kërkuar që neve të largohem prej aty dhe ka treguar se është i armatosur me një bombë dore. Në momentin kur ai ka thonë këtë fjalë, personi është larguar prej para shtëpisë dhe është futur në shtëpi, por para se të hyjë në shtëpi e ka gjujt, e ka hudhë, domethënë bombën në dorës, me qasë se unë jam plagos rond në ball dhe në hun, domethënë në pjesën e djathtë të fytyrës. Lëndimet kanë qenë serioze dhe është plaguar edhe vllai im, Davut Haradinaj, i cili është lënduar pak nga një thërmi në kom, me qenë se ai ishte edhe më larg. Pas këtij rasti unë kam kërkuar që dërgohen fasharim në spitalin Gjakovës, kërë më shboni trajtim cilësor, dhe prej aty më kanë marë forcat e këforit, sektori Amerikan, dhe më kanë dërgu për shërin më të tjeshëm në Gjermani, dhe ja tash jam këthy prapë vazhdoj me fund. Ndjeni vetën pak fajtor për çfarë ka ndodhur? Kam keqardhje për faktin se jam fajtor për ata që ka ndodhur, mendoj se me fajn që i kam bë më shumë të i kam bë dan vetës në shëndetin tim, por gjithsesi konsideroj se edhe veprimi i familjes, i pjesëtarëve të familjes nuk ka qenë në nivel, sepse nuk ka pas nevojë për një reagim të tillë. Mendoni se një incident i tillë influencon sadopak në figurën tuaj politike? Figura ime është një figurë ndërtuar mbi fund, që është afatgjate mbi një aktivitet që nuk është një dite, asë një punë mirë të bëmë një ditë, pas në fund të këqija të bëmë për një ditë. Ky incident me siguri ka hapë shumë diskutime, i ka shërbyje shumë kuj që të nxjerrë në fa qëndrimet e veta, e ndoshta edhe ato paragjykimet atyre që i kanë pasë ma herë të nxjerrë në shpreje, por në asnjë mënyrë nuk i ka dëmtu personalitetin tim dhe figurën time në politikë, sepse unë vazhdoj të punoj intenzivisht me ditë të zgjata deri në 18 ditë.